Në përfundim të mbledhjes, Komiteti Teknik të Ekspertëve, Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu njoftoi se duke nisur nga nesër do të hyjë në fuqi masat kufizuese shtesë. Ndalimi i qarkullimit të lëvizjes për qytetarët nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, nisur nga rritja e rasteve të infektimeve të reja në grup moshën 15-24 vjeç, shkollat e mesme në zonat e risku të lartë, ku përfshien bashkit, Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnje, Pogradec dhe Kamës, do të aplikojnë skenarin e tretë, pra atë të mësimit online. Sa i përket universiteteve, sezoni i provimeve dimërore do të zgjatet. Që prej tre javësh numri të prekurve ka ardhur në një rritje progresive, ndërsa në javën e fundit ai u shtua me gati 25%, duke kapur një mesatar ditore mbi 1030 të infektuarish. Të dhënat tregojnë se përveç rritjes në grup mosha 45-64 që dominojnë rastet pozitive të konfirmuara, një rritje ka edhe për moshat 15-24 dhe 25-34. Ky element, shpejtësia në cilën po përhapet infeksioni dhe sinjalet që aktualisht kemi nga laboratorin i shëndetit publik, përbëjnë dyshim për qarkullimin e shtameve mutante. Dyshimet janë si për variantin anglez, ashtu dhe për atë afrikano-jugor. Shefja e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, tha se pritet shumë shpejt përgjigja për 50 mostra të dërguara në një laborator në Londër. Rritja e rasteve të konfirmuara është shoqëruar dhe me një shtim të pacientëve që marrin trajtim mjekësor në spitalet COVID, për drejtuesen e spitalit infektiv Naya Dachomo. Ajo që theksohet fort është që është shtuar numri i moshave të reja të shtruar në spital, por jo vetëm, kemi forma të rënda të moshave të reja që ndodhen të shtruar në për spitale, shoqëruar edhe me humbje jetë. Masat e reja do të jenë në fuqi për të paktën 2 javë, periudhë të cilën ministrja Manastiliu e cisoi vendimtare. Janë vetëm 2 javë dhe nga gjithsecili kërkohet një sakrificë. Janë 2 javë kur zinxhirit të infeksionit duhet t'i bëm apo duhet t'i vëm përballë zinxhirin e solidaritetit mes qytetarëve dhe autoriteteve shëndetësore. Zbatimi i masave në 2 javët e ardhshme do të vendos nëse do të kemi shtrëngim të mëtejshëm të masave apo do të kemi lehtësim të tyre. Zonja Manastiliu theksoi se këtë herë nuk do të ketë tolerancë për mosbatimin e masave dhe protokolleve anti-Covid, ndryshe nga sa në fakt po ndodh që prej shumë javësh. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.